për të shëgjën gjithë në vëlletina. Kalimi shërbimeve publike nga sportelet në aplikimet online ka rritur barën e punojnësve për të ofruar asistencë për të gjithë qytetarët e pa informuar. Por për kryeministrin Edi Rama, kjo ndihim do të vijë të jepet edhe për gjatë muajt mars. Kjo do të thotë se më pas do të jenë vetë qytetarët që do duhet të kryejnë aplikimet online. Kjo mund të merë nga shpia direkt, dhe si që nëvojë fratë vinde këtu, edhe fatikisht. Dhe faktikisht, por ne duhet të shkojmë drejt mbylljes sporteleve për. Po, edhe kjo është. Për qytetarët, duhet të thonë që tani kaloi koha e trajnimit, domthonë deri nga fundi i marsit do të fillojmë pak nga pak të mbylljen sportelet dhe i themi që gjithë ato shërbime i merr nga shtëpia ose nga posta ose nga komshiu ose teknisia administrative, por nuk ka nevojë të bësh me vrap, bish në radhë etj. Kreu i qeverisë inspektoi zyrat e drejtorisë së shërbimit të transportit rrugor në Tiranë. Sipas të dhënave, vetëm në 2 muaj janë kryer 90.000 aplikime, ndërsa janë lëshuar 27.000 dokumenta nëpërmjet sistemit. Ky ishte pazari gjithë zgjallë, patentat ishin në drejtori, kërkonin të gjitha partitë që futeshin në tepsi. Edhe bënin katrahur, janë bërë gjëra të paimagjinueshme. Aplikimi nëpërmjet internetit për shërbimet publike shmang korrupsionin si dhe burokracit, por qytetarët ende nuk e kanë përvetësuar këtë lloj procedure.